Doktore Shregja, për shëndetje. Doktoresh, më dëgjoni? Jemi së bashku drejt për drejt në Euronews Albania. Si paraqitet situata në qendrën shëndetësore numër 1 në kryeqytet? Në qendrën tonë, aktualisht jemi në një situatë, po themi, pa fluks pacientësh, është normaliteti ditor i vizitave, por pa mbi ngarkesë, nëse do flisim konkretisht për ditën e sotme. Por në përgjithësi, po ta krahasojmë edhe me të njëjtën periudhë të vitit kaluar? Atëherë, vëm re një ndërgjegjësim të popullatës që na ndihmon ne në përditshmëri për të punuar, të themi, në kushte normale, duke u aplikuar vizitat për të sëmurët me probleme akute, vizitat kronike, duke u aplikuar vaksinimi dhe duke funksionuar gjithçka, të themi, të paktën për momentin në kushte pa mbi ngarkesë. Përsa i përket fëmijëve, meqense është një grup mosh që janë më të ndjeshëm ndaj gripit stinor, ka një shtim të fluksit? Atëherë, gjithmonë nëse i referohemi aktualisht kësaj jave, të themi, apo ditës konkrete, nuk ka prezencë të shtuar. Është dhe një arsye tjetër, sepse përsëri referuar, po themi, informacionit që vetë prindërit marrin për t'i mbrojtur në maksimum fëmijët edhe nga prezenca në ambiente me njerëz siç janë qendrat shëndetësore, këshillohen kryesisht nëpërmjet bisedës me mjekët e tyre të familjes pediatër, por pa diskutim duke ardhur edhe në qendër kur është e nevojshme. Ndërkaj, doktoresh, ka nisur vaksinimi për grup moshat e përcaktuara që do t'i nështrohen vaksinës kundër gripit stinor në qendrën tuaj? Patjetër, është filluar që nga fillimi i muajit tetor dhe është në vazhdim. Ndërkaj, disa këshilla për të parandaluar gripin në këto kushte që është edhe pandemia dhe bëhet edhe më e vështirë për qytetarët? Atëherë, sigurisht që prezenca e virusit COVID-19 pa diskutim që ka sensibilizuar edhe mbrojtjet, masat mbrojtëse për virozat stinore. Në këto kushte, njerëzit pa diskutim që janë më të informuar që të mbajnë maskën, nëse dhe referohemi mjetit kryesor mbrojtës, të ruajnë sa është mundur distancat, të jenë, po themi, sa më të informuar për ushqyrjet e shëndetshme, për marrjen e suplementeve, për këshillat të vazhdueshme me mjekun që për fat të mirë është ndërtuar një komunikim mjaft i shëndetshëm pacient apo po themi individ, qytetar, mjek familje. Këto vlen edhe për gripin stinor, sidomos për prindrit, për të vegjëlit e tyre? Pa tjetër, duke qenë viruse, pa diskutim, jemi në të njëjtat kushte parandalimi. Këto masat mbrojtëse ndaj virusit COVID-19, pa diskutim që them që janë masat të cilat vlejnë jashtëzakonisht shumë për të mbrojtur dhe nga virozat stinore. Ju falenderojmë për kohën që na kushtuat. Faleminderit juve.